është duke ardhur, Lediana Prenga paralajmëron edhe për projektin e saj motorradës që është duke ardhur. Ditën e sotme ajo ka postuar një foto në profilin e saj në Instagram, prapa skenat e projektit të saj të radhës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Se çfarë është duke ardhur, Lediana është duke na e treguar hap pas hapi me të gjithë fansat e saj që janë shumë kurioz të dinë se çfarë Lediana do të sjellë në tregun shqiptar.